Vendimi i Agjencisë Europiane të Barnave i cili theksonte se vaksina AstraZeneca është e sigurt dhe efektive, bëri që një mori shtetësh ditën e sotme të rifillojnë vaksinimet. Italia, Franca, Gjermania, Portugalia, Holanda, Letonia, Lituania, Kiproja dhe Bulgaria njoftuan rinisjen e procesit. Komiteti vlerësues i agjencisë një ditë më parë njoftoi se nuk ka lidhje ndërmjet rasteve me pikësje gjaku dhe përdorimit të vaksinës dhe se vaksina është totalisht efektive në luftën kundër COVID-19. Pas deklaratave të EMA, kryeministri Boris Johnson njoftoi se do të vaksinohet me AstraZeneca ditën e sotme. Në fjalën e tij, Johnson theksoi se edhe një dozë vetme e vaksinës AstraZeneca siguronte një mbrojtje prej 60% dhe 80% kundër shtrimit në spitale dhe 85% kundër rrezikut të vdekjes. Njëjtë si kryeministri britanik, edhe kryeministri francez Jean Castex do të vaksinohet sot në mesditë me AstraZeneca, duke qenë kështu një ndër të parët persona që do të marrë vaksinën pas rifillimit të procesit. Megjithatë, ka disa shtete që preferojnë të presin edhe disa ditë për të riparë vendimin e EMA se përfitimet nga vaksina te kalon rreziqet dhe se rifillimi i procesit mund të zgjasë deri në fund të javës tjetër. Vendimi i disa shteteve europiane për të pezulluar vaksinën e AstraZeneca është kritikuar nga ekspertë të shumtë, të cilët theksuan se pezullimi i saj në një kohë kur vendet përballen me një shkallë të lartë e infeksioneve dhe me variante të reja ishte një pa përgjegjshmëri.